Investimi prej 290 milion euro nga kompania shumë kombëshe Mitilineos është një nga 4 investimet kryesore energetike që duhet të përforcoj pavarsin energetike të vendit dhe do të prodhoj rrëth 1150 gigavat orë energji elektrike bas. Nëse shteti do të dante, do të kishtë ndërtuar dhe rrita një kapacitet energetik, thot kryetari Komisionit Regulator për Energi, Marko Bislimovski. Кам фрик нга на се штети вендос тендртој на секторен енергетик. Инвестори приват мошм шум кујдесет пра парат се са штети, Штон Бислимовски на интервјусен пър Радио Европа е лир. Прва вистина која што се кажува е во делот на цената за топлинска енергија. Значи, со самиот договор е предвидано да се применува методологијата која што ја утврди Регулаторната комисија за енергетика во однос на определување на цена на топлинска енергија произведена од когенеративна постројка. Речи си, повеќе од дупло цената на когенеративната постројка, тето, за топлинска енергија, е поевтино од цената на топланите. Истата таја методологија ќе ја примениме и за Митилинеос, наместо да имаме цена од 5,3 денари, ќе имаме цена од 2,5 денари. Оваа топлинска енергија ќе оди во централниот систем за топлинска енергија на градот Скопје, каде што имаме 58-59 потрошувачи. Апсолутно не вистина е дека ќе одела само во еден дел во Железара, во Автокоманди и во Маджари. Абе, луѓе, не можеме повеќе да го издржиме овоа со лаги. Не е нормално. Kompania është e detyruar të i paguaj shtetit të gjitha taksat që nga dita e parë duke përfshirë kontributet e punonjësve, tatimin personal dhe tatimin bifitimin. Mbështetja financiare nga shteti me projekt ligjin dhe marveshet është përsaktuar në 17%, që është 950 milion euro për investimin e planifikuar për 290 milion euro në periudhën e kaluar. Me qasjen e re të funksionimit që kemi prezentuar tre vjetë më parë, kemi arritur të rrisim ndjeshëm sasin e investimeve në krasim me dekadën e fundit, duke përgjysmuar dëtyrimet e shtetit për mbështetje financiare e në disa raste t'i ulim për më shumë se 60% krasuar me praktikën para prake, kur investitorët e huaj përjashtoheshin nga të gjitha dëtyrimet dhe mërnin ndimë. Shoqata e nxënjerëve njoftoi se së bashku me një grup qytetarësh në Komisionin për mbrojtjen e konkurrencës është dorëzuar para shtresë për mbrojtjen e interesit publik. Para shtresa është të dërzuar me qëllim që të parandalojnë dëmet e mundshme në bugjetin e maqionis, sepse kjo komision vendos nëse investitorit strategik Mitilineos dhëtë jepet ndim shtetërore prej 50 milion euro. Procesi i realizimit të këtij investimi nisi që në vitin 2022 kur në thirrje publike Mitileneos paraqiti kërkesën për përcaktimin e statusit të një projekti strategjik për investim.